Tet femra hapën siparin e festivalit të komedis në Korç. Ato janë më të veçantat e skenës teatrale dhe bashkë i bëri regjizorja Driada Dervishi. Ylka Mujo, Olta Daku, Raimonda Bulku, Zamira Kita dhe Merita Cocolli zbërthejnë në skenë misterin e gënjeshtrave të fshetave që mbanin antarët e një familje, ndërmjet njëra tjetrës si dhe intrigave që ato thurin për marrjen e testamentit të pasurisë nga gjyshja. Për herë të parë, një ndërtime unë debutoj në teatrin e Korçës dhe për më tepër që është hera e parë që promovohet teatri i ri i Korçës. Është një komedi shumë e bukur, një komedi e trajtuar në një mënyrë krejt të veçantë. Gëshetohet dramaturgjia me muzikën, me pantomimën, lëvizjet e bukura. Është një shfaqje feministe, feminile, me elegancën, me brishtësinë që ka femra, me misterin dhe me gjithçka tjetër që ajo ruan brenda vetes. Tet femra ishte shfaqja e parë e këtij edicioni të katërt të Koko Fest, që ka sjellë në Korçë 7 trupa teatral nga i gjithë vendi.